Zonja dhe zotëriu, përshëndes, zotimi bashkë në edicion orës 12 në TV Klan. Kryet socialisti Edi Rama në mbledhjen e asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste Thase Fushata për rienergjizimin e Partisë Socialiste ka qenë një sukses duke u finalizuar me mbi 29.000 antarësime të reja në parti. Ai tha se synimi është që deri në kongresin e ardhshëm zgjedhor të arrijë në 50.000 antarësime të reja. Rama foli edhe për marrëveshjen për opozitën duke mohuar se ka pazar palën kundërshtare politike. Le të mos ndalemi kurse si këtu, por të vendosim sot dy objektiva të reja. 50.000 antarë të rinj deri në kongresin tonë zgjedhor qershorit të këtij viti. Do me thënë edhe 20.000 e pak që i shtohen këtyre që janë antarësuar deri tani. Por ne duhet jemi të qartë, jo parti nuk është qëllimi ynë në vetvete, po është mjeti ynë për të vënë jetë qëllimet e përbashkëta për Shqipërinë, popullin shqiptar, njerëz të zakonshëm të vendi në çdo skaj të tij. Dhe të mos e humbasim asnjë çast në vëmendje, faktin se ndërkohë që ne sot jemi oferta më e mirë, përmirësimi i vazhdueshëm i ofertës sonë për vendin dhe njerëzit duhet të jetë ambicia jonë. Ne si jemi në këtë hapësirë thjesht për të marrë më shumë vota se të tjerët, po për të marrë përsipër më shumë përgjegjësi për Shqipërinë dhe më shumë zgjidhje për shqiptarët. Prandaj na duhet në çdo hap një parti socialiste më e fortë dhe më gjithëpërfshirëse, më e hapur dhe më përfaqësuese, më e moshuar me eksperiencë dhe më e rinuar me gjaktri. Dhe zhvillimi i fundit për rikthimin e parlamentit në normalitet, si dhe krijimin nga komisioni i ligjeve, një mekanizmi që mundëson ballafaqimin e hapur dhe të barabartë mes shumicës dhe pakicës, për ndërmarrjen e nismave ligjore për tej votave në dispozicion Partisë Socialiste, duhet shkojë në drejtim me dur për Shqipërinë në përballjen e saj si shtet, jo thjesht si qeveri, me sfidat kombëtare të procesit të antarësimit. Punimet e Asamblesë së Partisë Socialiste po i ndjek nga afër gazetarja Klesana Omeri, të cilën e kam në një lidhje të drejtë për drejtë për të diskutuar edhe detajet. Klesi, të përshëndes, si pritet të vijojë më tej kjo Asamble e Partisë Socialiste? Me njëherë pas përfundimit të fjales së krye socialistit Edi Rama, e cila vijon në fakt do të nisë një raportim për punën e bërë deri më tani nga sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste, por edhe i të gjithë antarëve të Asamblesë Kombëtare të kësaj partie, duke marrë në konsiderat të gjitha detyrat e lëna në mbledhjen e fundit të asambles. Se cili prej tyre do të ketë mundësi që të bëjë një raportim të përgjithshëm për të gjithë ecurin e punës së bërë deri më tani për antarësimet e reja, që në fakt, duke marrë në konsiderat fjalën e kryesocialistit Edi Rama, ishte një punë mjaft e kënaqshme pasi ishte të kaluar edhe pritshmëria e mbi 20.000 antarësimeve të reja, duke arritur deri në 29.000 për të plotësuar atë që është edhe synimi më madhor që deri në muajin qershor të ketë 50.000 antarësime. Po për gjitha sfidat pritet të ketë një diskutim në vijim si mes kryesocialistit Edi Rama, sekretarit të përgjithshëm të partisë dhe antarëve të asamblesë, por një diskutim që do të jetë me dyert të mbyllura. Çfarë vendime pritet të merre në këtë asamble Klesi dhe sa pritet të zgjasë ajo? Kjo asamble nuk pritet që të ketë një vendimarrje konkrete, pasi është në vijueshmëri të gjithë organizimeve që Partia Socialiste po bën në kuadër të zgjedhjeve të reja në strukturat e partisë që do të zgjasin deri në 15 prill. Pritet që pas përfundimit të këtij procesi të ketë vendimarrje në bazë të gjitha rezultateve të punës së bërë apo raportimeve të bëra në secilën prej mbledhjeve që kryesocialisti Edi Rama ka bërë muajt e fundit, të cilat kanë qenë intensive. Për të parë se cilët do të jenë lëvizjet e kryesocialistit, ato
të brenda asamblesë së partisë mesantarve ku është parashikuar që do të ketë ndryshime, por për të parë edhe nëse do të ketë lëvizje tek drejtuesit e qarqeve, pasi edhe ndaj tyre është lënë një përgjegjësi e madhe sa i përket organizimit të partisë, antarësimeve të reja, por edhe zgjedhjet në organizatat e Partisë Socialiste. Kështu që të gjitha këto mbledhje po shërbejnë për të pasur një vendimarrje konkrete në përfundim të gjithë procesit zgjedhor brenda partisë, ndërkohë nuk pritet që të jetë një diskutim me orë të zgjatura, pasi shumica prej çështjeve është ezauruar edhe nga kryesocialisti Edi Rama në fjalën që po vijon ende, pritet vetëm raportimi i disa prej antarëve të asamblesë dhe sekretarit të përgjithshëm Blendi Klosi. Klesi, unë të falenderoj për detajet dhe të uroj punë të mbarë në vijim. Ne do të ndrojmë tërësisht temën e informacioneve tona, do të flasim për të tjera lajme. Dhëndrish presidentit Amerikan Donald Trump po planifikon ndërtimin e një resorti luksoz në ishullin e Sazanit përmes një investimi gjigan në brigjet shqiptare. Interesi është konfirmuar për TV Klan edhe nga Ministria Turizmit dhe Mjedisit. Ndjekim kronika. Bukuritë e bregdetit shqiptar të jugut kanë tërhequr edhe vëmendjen e kompanisë së Jared Kushner, dhëndër dhe ish-këshilltari i presidentit amerikan Donald Trump. Sipas një artikulli të publikuar nga Bloomberg, kompania e tij Affinity Partners me bazë në Miami po planifikon të transformojë ishullin e Sazanit përmes ndërtimit të disa vilave resorteve turistike, zonë e cila ka shërbyer vetëm si bazë ushtarake. Ishulli i Sazanit është një nga vijat bregdetare më të pacënuara dhe unike që kanë parë kudo në botë. Kompania po planifikon të transformojë ishullin e Sazanit, që më parë ishte shtëpia e një baze ushtarake, në një komunitet luksoz eco-resort të markës Aman. Ky fakt është konfirmuar për televizionin Klan edhe nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, e cila tha se kompania e zotit Kushner ka paraqitur një aplikim pranë Agjencisë së Zhvillimit të Investimeve. Lajmi i mirë është që tani më turizmi ka hyrë në sektoret e interesit e investitorëve të huaj, jo vetëm të shqiptarëve. Por sipas ligjit, projekti duhet të kalojë në disa shkallë shqyrtimesh para se të merren vendime, por gjithsesi deri sot, një projekt i tillë nuk ka ardhur ende në Ministrinë e Turizmit dhe të Mjedisit. Edhe më parë ka patur interesime e kërkesa për zhvillim turistik në ishullin e Sazanit, që ka pa diskutim përkon në parim me ambicien tonë për ta kthyer ishullin në një xhevajër të kurorës së turizmit mesdhetar, por i kemi refuzuar sepse objektivat zhvillimore të interesuarve nuk i kemi konsideruar në përputhje me vizionin e një turizmi miqësor me Mjedisin dhe natyrën. Ekuilibri domosdoshëm për Shqipërinë turistike të vizionit 2030. Bloomberg njoftoi se kompania Affinity Partners po kërkon gjithashtu të zhvillojë gatishullin e Zvërnecit, por Ministria e Turizmit thotë se nuk ka dieni për një projekt të tillë. Bloomberg shkruan se Jared Kushner u tërhoq nga jugu i Shqipërisë, një prej zonave turistike me rritje më të shpejtë në botë, teksa e vizitoi atë verën e kaluar së bashku me bashortin e tij, Ivanka Trump, dhe ish ambasadorin Richard Grenell. Kushner ka shërbyer si këshilltar i lartë i presidentit Trump, pasi la punën e tij në qeveri, ai krijoi kompaninë Affinity Partners, e cila zotron asete prej 3.1 miliard dollarësh. Kompania ka mbështetjen e investitorëve nga vendet e lindjes së mesme, duke përfshirë rreth 2 miliard dollar nga Fondi i Investimeve Publike të Arabisë Saudite. Kompania po shikon gjithashtu mundësi për të investuar në energjinë rinovueshme, qendrat e të dhënave dhe inteligjencën artificiale. Ka përfunduar një pjesë e rëndësishme e punimeve të aeroportit të Vlorës dhe drejtuesit synojnë që në fund të këtij viti të aplikojnë për certifikimin e tij për operimin dhe sigurinë në terren. Aeroporti parashikohet të nisë fluturimet në 2025. Që nga momenti i nisjes së punimeve në aeroportin e Vlorës, tashmë godina të cilat do të përbëjnë kompleksin e projektit më të madh të aviacionit civil kanë marrë formë. Po flasim për kullën e kontrollit, godinën e zjarfikësve, por dhe atë të terminalit. Kulla e kontrollit do të jetë vepra më e lartë në aeroportin e Vlorës, rreth 35 metra. Kështu duket ajo sot në fazën e ndërtimit, por kështu do duket me përfundimin e saj. Brënda viti do të kryet edhe aplikimi për certifikimin e aeroportit, ku do të vlerësohet operimi i tij, kualifikimi i stafit dhe siguria në teren.
Lidhur me procesin e certifikimit, pritet që aeroporti të dorëzoj aplikimin zyrtar në dhjetor të vitit 2024, së bashku me dokumentacionin përkatës për operimin dhe do të vlerësohen edhe menaxherët përgjegjës dhe kualifikimet e tyre. Në vijim, do të kemi edhe inspektimin në teren. Në pistë dhe në çdo godinë tjetër, vazhdon mbushja dhe ngritja e kuotave me 2.6 metra mbi nivelin e tokës, një masë e marrë në konsiderat që aeroporti të operoj edhe në rast përmbytjesh. Janë marrë masa për sistemin e drenazhit në përmjet kanaleve kulluese dhe stacionave të pompimit për minimizimin sa më shumë të rezikut nga përmbytjet. Dërsa në pist është bërë 50% e punimeve. Ajo do tjetë më e madhe në Shqipëri dhe do të mundësoj edhe fluturime transoqeanike. Aeroporti është i dizenjuar për të akomoduar avion të kategorisë 4A. Janë avion me trup të gjerë, mund përmendim Airbus 330-340 apo Boeing 777. Një nga rrugët lidhse është rrugë lidhse paralele me pistën me të njëjtë ngjatësi si ajo, 3.2 kilometra gjatë dhe do të garantoj kapacitet më të lartë të lëvizjes së avionëve në zonën e manovrimit. Drejtoresha aerodromeve Selma Pagria bën një përmbledhje të punimeve dhe kur pritet të mbyllen ato. Vijon të punohet për rrugët lidhse, jemi në 90% të realizimit të punimeve për rrugët perimetrale, 60% të realizimit të punimeve për rrugët e shërbimit, pritet që gjithë objektet të jenë të përfunduara në dhjetor të 2024. Që tani ka nisur puna për prokurimin e objekteve që do të plotësojnë funksionimin e plotë të aeroportit, i cili do të nisë fluturimet në pranverë të vitit 2025. Në fazën e parë, aeroporti i Vlorës do të operojë me një kapacitet prej 2 milion pasagerësh. Pas mbylljes së fazës së parë, aeroporti do t'i nënshtrohet edhe dy fazave të tjera që përfshin infrastrukturën për godinën kargo, zjerimin e terminalit të pasagerëve dhe ngritjen e Akademisë së Fluturimit. Me një sipërfaqe prej 309 hektarësh, shtëpisë 3.2 kilometër dhe me një investim prej 104 milion euro, porta ajrore e Jugut synon të jap një tjetër hov zhvillimit të zonës, por veçanërisht turizmit në vend. Policia e Shkodrës arrestoi 22 vjeçarin Gerald Dragoti nga Elbasani pasi shantazhonte një bashkëmoshatare të tij në mënyrë që t'i jepte një shumë monetare. Sipas kallëzimit të bërë nga Erea, Dragoti prej disa kohësh kërkonte para dhe i bënte presion nëpërmjet telefonit. Ai u arrestua në Tiranë në një vend parkimi në momentin që po merrte shumën e parave nga bashkëmoshatarja. Një shpërthim i fuqishëm i vulkanit në Islandë bëri që autoritetet të shpallin gjendjen e jashtëzakonshme në pjesën jugore të këtij shteti, ndërsa dhjetra e qindra banor janë evakuar. Një gjendje jashtëzakonshme është shpallur në Islandën jugore për shkak të një tjetër shpërthimi vulkanik në gatishullin e Reykjanes i katërt hiç nga dhjetori. Mendohet të jetë shpërthimi më i fuqishëm deri më tani. Lava ka arritur në mbrojtjen lindore rreth qytetit Grindavik. Njerëzit janë zhvendosur gjithashtu nga Laguna Blu. Lava po shkon drejt një termocentrale geotermike, i cili siguron ujë të nxehtë për pjesën më të madhe të gatishullit e Reykjanes. Pamjet e shpërthimit tregojnë rrethymi dhe magma që rrjedh duke mbuluar një pjesë të madhe të qytetit. Shpërthimi nuk ka prekur aeroportin kryesor ndërkombëtar, i cili shtrihet në veri perëndim të Grindavik. Islanda, afërsisht sa shteti amerikani i Kentakit, ka më shumë se 30 vulkane aktive, duke e bërë ishullin e Evropës veriore një nga destinacionet kryesor për turizmin. Shkencëtarët kanë frikë se shpërthimet mund të vazhdojnë për dekada dhe autoritetet islandeze kanë filluar të ndërtojnë diga për të devijuar rrjedhjet e lavës larg shtëpive dhe infrastrukturës kritike. Dhe me këtë informacion kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.